Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu xhalla xhelalu robin e tij do ta afroj, dhe mbasi ta afroj do të hedhë një perde mes ti, pra mes ti dhe robit dhe njerëzve të tjerë, e Zoti i Madh e kujton me disa gjunahe të vogla që ka bërë në dynja. Të robi, ma më me në filan ditë që ke thonë kështu, disa ardhë, thjesht i paraqit disa gjëra. O robi, ma më me në filan ditë që ke bërë kështu, ke thonë kështu, e të filan ditë, filan ditë. Dhe njeriu me vete, ndërkohë që Zoti ja thotë gjitha këto, çfarë thotë? Fundi im është ky. Thotë, kur Zoti po më përmend gjëra të vogla, dhe më thonë se situata ka përshku keq. Tha o robim, ti kam fsheh dhe ti kam mbulu në dynja, edhe sot po ti fsheh, mos ti din njerëzit. Shko se ti kam kthyr gjitha këto në sevape. E robi njeriu, pra i mahnit me mëshirën e Zotit ndaj ti, çfarë tha o Zot, për janë disa gjunoat më dhaja që unë i kam bo dhe ti s'mi përmene fare. Se nëse këto të vogla të këtynë se vape, janë ca probleme shumë të më dha që edhe ato si kur të këtëshin se vape, mirësia madhe të t'ishtin.